Zotë kryeministër, si ndjeni? Çdo gjë në rregull, asnjë problem. Mendoj që është një ditë fantastike për faktin se jemi shiruar nga një barë shumë e madhe, barra e përgjegjësisë për të mos lejuar që shqiptarët mbeteshin në radhë dhe për të mundësuar që pavarësisht se Shqipëria dhe rajoni ku ne bëjmë pjesë nuk u përfshi në skemën e furnizimit me një hershëm, të fillonte me sa më pak diferencë kohë nga ata cilët kanë edhe gurin dhe arën në dorë dhe i marrin vendimet dhe bëjnë dhe furnizimet. Dhe faktikisht, kjo spostim pak fare javor në kohë, është vërtet një lehtësim shumë i madh për mua. Tani shqiptarët mund të presin pa ankthin që a do vi vaksina, a do vi vaksina, a do vaksinohen, a do vaksinohen. Dhe nga ana tjetër, sigurisht që vaksina nuk është e detyrueshme, por është shumë e këshillueshme dhe duhet të shlirohen nga marrëzitë dhe nga helmet e burimeve që i furnizojnë me teori konspiracioni, të të është e sigur që vaksina nuk i bën ilirët viking apo aziatik. Ilirët mbeten ilirë, vikingët nuk vinë përmes vaksinës dhe po ashtu është e sigur që nuk futet chip në trup për të përgjuar thashëthemet e kafeneve. Kosovës pati siguriuar ndërtimin dozat e para dhe ju kryeministri premtuat se një pjesë të dozave t'ja falin drejt Kosovës. Është vërtet. Na ngjeni neve këtë dozë apo të shkojnë drejt Kosovës? Mos ki merak se nuk do ngelesh pa gjë ti, edhe nuk do ngelesh pas gjë askush, por për mua është shumë e rëndësishme që edhe në Kosovë, pavarësisht se ne nuk e zgjidhim dot problemin që ata kanë, pasi ende nuk kanë siguruar vaksinën dhe presin siç do të prisnim dhe ne apo tjerë Covaxin, që është një platformë që nuk dihet se kur do të fillojë të jetë funksionale, të mund të fillojë të paktën në frontin e parë, aty ku është via zjarrit në spitalin Covid të Prishtinës tek infektivi. Sigurisht dozat që ne mund t'i japim Kosovës duke nisur nga java e ardhshme janë simbolike, por është shumë e rëndësishme që ne në këtë rast të mos mendojmë si Bashkimi Evropian, por mendojmë që nuk jemi vetëm ne, janë dhe tjerë, dhe mbi të gjitha Kosova dhe Shqipëria, Shqipëria dhe Kosova janë një, edhe në gëzim, edhe në hall, kështu që nëse ky është një hall, atëherë këtë hall ne nëse nuk ja zgjidhim dot, patjetër jemi të detyruar t'ja uqajmë vëllezërve dhe motrave tona në Kosovë. Urdhëro? A një fashë vaksinë? Jo, radhën për vaksinimin normalisht e ka Saliu kur të hymte moshat e te i thyra. Një fashë.